Mirëmbrëma dhe faleminderit për ftesën. Krenësi ju kemi drejt për së drejti, jam në studio me zotin Fitim Zekthi, teksa po diskutojmë këtë ndryshimin e kabinetit qeveritar që kryeminist Rama ka marrë dhe ka lajmëruar ditën e sotme. Po pyetja ime po ashtu është e drejtë për drejtë edhe për ju si ish ministër e kulturës. Sa po dëmtohet ministria ose vet kultura pas këtij vendimi të marr nga kryeminist Rama dhe apo trajtohet kjo e fundit si një mall tregtar? Se kështu e tha një deputet e opozitës, zonja Zhupa, e kisha në lidhje të drejt për drejt, pak minuta më parë. Më për para se të digjen pyetjes tuaj, dua të them që edhe vetë njoftimi i kryeministrit për ndryshimin në qeveri është i mangët, sepse ndryshimet strukturore në kabinetin e kryeministrit vërtet janë e drejt e ti, por ato duhen kaluar në kuvend para praktikisht. E para, e dyta, prioriteti ndaj një drejtimi apo ndaj një sektori, në rastin konkret të kulturës, nuk ka të bëjë shumë me, nuk është çështje strukture. Është çështje koncepte, është çështje mentaliteti, është çështje filozofie qeveriste dhe nuk ka rëndësi shumë se KV apo ku e dërgon, por është qasja ndaj kulturës ka qenë gjithmonë një qasje e mangët, një qasje që e ka konsideruar kulturën si një aneks apo në periferin e vëmendjes qeverisë. Do tjetë edhe më e mangët në këto kushte që jemi? Jo, ka dy anë kjo lëvizje. Para njërë, në vlerësimin tim, Ministria e Kulturës duhet jetë një ministri më vete gjithmonë. E pa përfshirë si aneks në një sektor tjetër, ose pa i ngjitur asaj si aneks sektor të tjerë. E para, e dyta, tu kemi dy anë. Në vlerësimin tim, zgjedhja e Blendi Gonxhes për të shkuar në Ministrinë e Kulturës, të Ekonomisë dhe të Inovacionit, si që shquajtur, është interesante sepse Gonxha ka dëshmuar në sektorët ku ka punuar një përgjegjësi menaxheriale dhe efektivitet. Por, kam përshtypjen që më shumë se sa një zgjidhje, apo një zgjedhje, si thotë kryeministri, për ta vënë prioritare në rastin konkret kulturën e tjere tjere, po më duket një truk apo një hile e radhës për ta kamufluar gjithë problematikën që ka të bëjë më shumë se me qasjen e tij ndaj kulturës, me qëndrimin e qeverisë dhe të vetë kryeministrit ndaj transparencës, në transparencën ndaj publikut. Sepse ne duhet kemi një analizë, çfarë nuk ka shkuar në këtë mënyrë se si ka qenë organizuar kabineti qeveritar. Cilat kanë qenë defekte, cilat kanë qenë mangësitë që çojnë pastaj në nevojën e një ndryshimi apo të një rikompozimi. E para, e dyta, edhe në çështjen e procedurës, do të duhej që bashkë me dekretin, më parë se sa dekreti për të emëruar Gonxhen, kryeministri duhet të dërgojë në Presidentin e Republikës dekretin për të liruar nga detyra ministren aktuale, dhe dekretin tjetër që i heq Ministrisë të Financave dhe të Ekonomisë pjesën e ekonomisë. Pra, është një mori, është një ansambël, po them kështu, është një kompleks dekretesh, për të shkuar, kjo është lëvizja fundore që do të duhej bërë. Në e qartë. Por, aje ka zgjedhur ta, me siguri në procedurë do të jetë kështu si që të mund, nësa në publik ka zgjedhur të japë këtë, sepse në fund fundit kjo është lajmi për të, dhe për të na thënë që 2024 do ketë një qasje tjetër ndaj kulturës, por që në vlerësimin tim, kjo zgjidhje nuk më rezulton të jetë zgjidhja me mire mundshme për të mos thënë që me problemet e mëdha që janë krijuar në Ministrinë e Ekonomisë, me problemet e mëdha që e lidin atë ministri, pra sektorin e ekonomisë, kam parasysh në mënyrë veçantë kohën kur ka qenë Arben Ametaj atje, me spakun dhe me çështjet të tjera problematike, kjo në një farë mënyre do bëj pisë edhe kulturën në vlerësimin tim. Okej, e fundit pyetje për ju, zoti Rama, pse një vendim i tillë i kryeministrit, çfarë e bëri këtë të fundit marr këtë vendim? Sa po e thash, do duhet ai të jetë transparent me qytetarët, me votuesit, me... Jo, në optikën tuaj, nëse se ju e njihni kryeministrin Rama, po ashtu, është atë dikur keni bashkëpunuar, kështu që... Por nuk njoh hallin që e ka shtyrë atë ta bëj këtë. Unë mund të hamensoj, si që mund të hamensoj edhe Zekthi që është në studio, apo se cili prej ne, por arsyet e vërteta janë në kokën e ti, dhe unë nuk besoj që janë ato që ai ka dhënë në një status të bërë publik.
Dekord, faleminderit shumë Zyrama për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Faleminderit dhe juve. Mirë, rikthehemi në studio me zotin Zekthi tani, diçka për të shtuar në lidhje me këtë çështje? Jo, pa shumë zoti Rama për ta përmbyllur sepse do të flasim bashkë në mënyrë të drejtë disa gjëra. Pra, ideja është kjo, nuk është çështja çfarë parëson zoti Gonçi, zoti Gonçi vërtet mund të jetë një menaxher i mirë dhe mund të ketë një menaxher i mirë, por është njëri që nuk vjen nga politika, kuptimin e mirëfillt fjalës. Edhe nuk është se ka ndonjë lidhje të drejtë me ide politike, vizionin politik, me ekonominë, me kulturën. Pra nuk është se di ndonjëri çfarë mendimi ka zoti Gonçi për ekonominë, si reformohet, si gjallërohet, si vitalizohet ekonomia, apo çfarë mendimi ka zoti Gonçi për kulturën, si merr jetë më mirë kultura. Nuk është se i njeh njëri këto gjëra. Pra është diçka që është e beft, një njerëz që ka qenë në menaxhim.